nuk është se bëhet me faj shteti sërb në lidhje me genocidin në Srebrenicë, por është fakti asaj që ka ndodhur atje dhe paramilitarët në pra jo shteti sërb. Pse ky lloj reagimi ka qenë egzageruar? Ky reagimi i egzageruar që Sharaku thosha, se është janë skena shumë qesharake, praktikisht primitive qesharake, nuk mund t'i cilësoj dot ndryshe. Por ka të bëjë me dy gjëra shumë të rëndësishme. E para është që për mua kjo resolutë vjen në një moment në një formë paralajmërimi faktikisht, sepse vjen shumë e vonuar. Vjen mbas shumë viteve, shumë e vonuar. Ne themi më mirë vonë se kur, por në këtë rast është shumë vonë. Gjithsesi vjen dhe vjen në një moment të caktuar kur zërat për turbullira nga Bosnjë-Hercegovina dhe për secesion nga ana e ndarje nga ana e Republikës Srpske në Bosnjë janë shumë të forta. Kështu që resoluta për mendimin tim në radh të parë kërkon që të japi një paralajmërim Serbisë që të mos jetë më aktori i destabilizimit në rajon bashkë me Dodikun. Dhe nga ana tjetër është çështja për të cilën pse bën. Domethënë i drejtohet Serbisë tuaj. I drejtohet Serbisë kjo. Kjo i drejtohet Serbisë pikërisht për rolin që po luan tek Bosnjë-Hercegovina. Tjetra, dhe këtë e shohim tek viktimizimi dhe tek mënyra se si viktimizohet Vučić në qoftë në këto skena, qoftë edhe kur del dhe thotë që numrat po ti shihni nuk janë, domethënë ai bën një lojë me numrat të caktuar dhe kërkon të tregojë. 60 vende që abstenojnë. Eksakt, dhe thotë shumë aty diçka 60 vende që kanë votuar kundër. Eksakt, dhe ato e bën në një formë viktimizimi dhe për të krijuar idenë e fitores. Dhe janë dy gjëra. E para është çështja morale dhe po ta shohësh ai kapet më tepër me Gjermaninë. Pse kapet me Gjermaninë? Se Gjermania është shteti i cili ka punuar në mënyrë ka punuar me të gjithë intelektualët e saj dhe vazhdon punon dhe është i vetmi në Evropë pas luftës dytë botërore që në lidhje me Holokaustin dhe me atë që ndodhi gjatë luftës dytë botërore Gjermania sot e kësaj dite është shteti i cili ka kërkuar falje, punon në mënyrë të vazhdueshme, punon me brezat, punon me historianët. Është një proces i vazhdueshëm, eksakt. Dhe është një proces shumë i fort. Dhe kjo, Vučić i dieg akoma më tepër, sepse kjo ka të bëjë pikërisht me atë që është çështja morale, se kjo resolut nuk është e Këshillit të Sigurimit. Kështu që nuk ka një forcë, nuk është detyruese, forcë detyruese ndaj Serbisë. Por ka një forcë morale, etike, historike. Kështu që përballë një resolute të kësaj natyre, ajo që e ve faktikisht në një pikpyetje shumë madhe Vučićin është pikërisht Gjermania e cila ka bërë atë proces të denacifikimit një thamë. Gjëja e tetë është viktimizimi dhe viktimizimi është e çuditshme. Do me thonë, dalin nga kjo dhe dalin aji për para publiku të ti në Serbi del si fitues. Do me thonë, unë e fitova dhe këtë betej. Historia për ershme. Historia për ershme, si në fush Kosovë. Festojnë humbje, festojnë dështime dhe janë gjithmonë në proces viktimizimi. Por këto janë tre pikat më kryesore, mendoj unë, që nga kjo resolut dalin. Ndërko, Dodik është personajji i cili... Dodik është personajji i cili që ju e thap në... Ka reaguar dhe këthot që do bëj secesionin. Shkëputja nga Iran, por qëfar është interesant është ajo që ka thënë kryeministri Dodik, do në i qeverisë Republikës Srpska, që në qoftë se na konsideroni një popull gjenocidal, atëre nuk kemi pse bashkëtojme. Duket sikur në vetvete rezoluta ka dhënë një efekt të kundërt brenda për brenda Bosnjës. Bosnia faktikisht e deklaron atë. Ai de facto mund ta kërkojë secesionin, po nuk është kaq e kollajshme për të bërë. E para në brenda kushtetutës së Republikës së Bosnjë-Hercegovinës, saktësohet që Bosnjë-Hercegovina është ajo që është vazhduese e Republikës së mëparshme të Bosnjë-Hercegovinës. E dyta është fakti që brenda kushtetutës nuk lejohen ndarjet në njësi apo nën njësi shtetërore në mënyrë nëpërmjet secesionit. Duhet të ketë një, edhe në bazë të traktateve ndërkombëtare, duhet të ketë një persekutim ndaj një popullsie e cila mund të kërkojë një ndarje në këtë rast. Pra, vetëvendosja nuk është kaq e kollajshme. Nuk është kaq e kollajshme. Plus, Republika Srpska nga ana ekonomike është shumë e dobët. Megjithatë, unë e them që resoluta i drejtohet kryesisht Serbisë në lidhje me destabilizimin që krijon në Bosnjë, sesa, domethënë ky ka qenë qëllimi kryesor për mendimin. Le të themi jemi, pra, kjo është pyetja. Ka një rrezik konkret aktualisht për një shpërbërje të Bosnjës reziku, me këtë lëvizje të Dodik apo Bosnjës, apo është
normale brenda një reagimi që ekziston tani në emocionalitet në botën serbe. Rreziku i Bosnjës ekziston prej vitesh, domethënë të gjithë ata që merren me Bosnia nuk është një shtet që funksionon, është okay. Duhet të jemi të dedishëm që ka një rrezik të amplifikuar. Eksakt. Dhe ajo që thoshte Ilda më parë, që figura të caktuara në Bosnjë, por dhe në Serbi, të cilët kanë qenë të dënuar nga gjykatat e mëparshme, janë rikthyer në skenën serbe, edhe për dhe janë duke krijuar pikërisht atë imazh të botës serbe që duan të krijojnë. E bën akoma më të rrezikshme dhe më vulkanizuese situatën. Prandaj kjo rezolutë është e rëndësishme.